subjektet që do të kërkojnë të pajisen me vërtetim për përjashtim nga aksiza dhe tarifa doganore të mallrave dhe shërbimeve të lidhura me fazat e kërkimit dhe zhvillimit të operacioneve hidrokarbure do të marrin përgjigje brenda 8 ditëve nga data e dorëzimit të kërkesës. Më parë, këto vërtetime lëshoheshin nga Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore me vonesa deri 12 muaj.